emocionuese, por që në fund vllaznia ja doli, prisni një rezultat ndryshe besoj. Jo, është e vërtetë, ne dinim se është një ndeshje e vështirë sepse diferencat dallojnë në mes Superligës dhe kategorisë të parë. Gjithsesi, ashtu si shkoi loja, unë minutat e fundit, më thon 15 minutat e fundit si shkoi loja, pritja pak më tepër një marsh ndryshe nga skuadra. Për vetë fatin se është një ndeshje e cila do me dëshmëri e do fitoren, siç ishte Vllaznia 2-1 do menosha dhe shkon mendja se ato do të rriqeshin. Minutat e fundit e menosha pak më ndryshe. U ndryshkume në moment të cilin ne nuk duhet të ndryshkoheshim. Them se Vllaznia më vjen mirë si shpëtoi Vllaznia, nuk e doja të isha me Vllaznin në këtë ditë, por më vjen keq si nuk dola me Bestidhen sepse kanë bërë një punë shumë të madhe me këtë skuadër. Ka bërë një kampionat shumë të bukur dhe un jam shumë i kënaqur për djemve, pavarësisht se ç'dolën ato bën gjithçka atë sa kishin fuqi. Vllaznia Flori do të vazhdojë të qëndrojë tek Bestidhen. Tani un për momentin kontratën e kam pas një vit, kam marrë, presidenti ka shprehur një dëshirë, do ulemi, do bisedojmë, do shikoj projektet sepse kam një natyrë të cilën jam shumë kërkues dhe kërkoj që skuadrat të cilat i marr nuk e realizojnë objektivin, jam i zgjënjur si realizove objektivin e çuj dështim, sepse nëse unë kam ndërtuar një skuadër për medalën Superligë, kam dashur dalë Superligë me Bestidhen. Gjithatë do flasim edhe një herë dhe do shikojmë projektin. Çuani dështim humbjen e Vllaznisë? E çuaj dështim se nuk dola në Superligë. Profesor disa të vonë ndoshta. Dështuat ju, por fitoi baba juaj, tifozi Vllaznisë, keni theksuar. Është e vërtetë, bile edhe gjatë gjithë javës i kam gjetë vend në stadium marr me panëshë, nuk ka pranu, pa pas emocionet të cilat ai nuk ka mungu kur shkallë stadiumin. Profesor, jeni në vetëm ish sportista të Vllaznisë, i cili keni kritikuar ndër vite menaxhimin e bëjë Vllaznisë. Vitin tjetër kohës do të jetë një Vllaznie e madhe. Në gjykimin tuaj çfarë duhet ndryshoj? Do ndryshoj them, nëse s'ban do ndryshoj sepse normalisht afrimi i donatorit, i cili ka ardhur Vllaznia, do bëj një marsh tjetër. Kërkesa llogaris ka qenë problem këtu, me sa më mendon ka shumë vite të cilat Vllaznia ka vazhduar aty, por nuk më mend se të jetë xhobit një sportist ose të jetë ndërshku një sportist. Pra, nëse ta shikojmë edhe me buxhetin, nuk duhet të hyj fare sepse nuk jam një ekonomist, por me pa me buxhetin, me skuadrat e tjera kanë pas buxhet edhe më të vogël, por kanë arritur nga kërkesa llogarisë e madhe kanë arritur të arrijnë më tepër. Do të thotë Vllaznisë nëse ju ofroj një Vllaznisë është vështirë mi thonë jo, është një skuadër e madhe, është një skuadër e zemrës time, po pavarësisht se unë ka 10 vite si jam rrugash. Gjithsesi do shikojmë sepse është një kohë, kemi kaluar një kohë pandemie, tas i ditë pushim s'kemi bëj, jemi debitor kash edhe familjeve. Pushojmë pak, pastaj vendosim. Ishte emocion përballë disë ndëjes. Emocion kisha kundër stadiumit. Kundër këtij stadiumi këtu kisha emocion. Ndërsa për ballë nuk është hera parë si kam trajnera skuadran kundra, unë se herën e respektoj se kam pas profesor dhe i uroj gjithë mirat, i uroj që e realizoj objektivin të shpëtoj Vllaznin, por jo se kisha emocion. Faleminderit. Faleminderit juve.